Me këthejmë në studio të klasim për zhvillimet politike dhe diplomatike. Ka një dakordësi për një kërkesë që do t'i bëhet Greqisë për abrogimin e ligjit të luftës, ligjit famkeqi ka qenë vazhdimisht një objekt debati në raportet dypalshe dhe më gjerë. Do të diskutojmë në lidhje drejt për drejt me deputetet Mesila Doda, që është gjithashtu dhe kryetare e grupit parlamentar. Zonja Doda, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi të diskutojmë. Faleminderit. Ku venis bisedën pikërisht nga dakordësia arritur dhe për fat të keq për çështjet kombëtare kanë munguar dakordësitë në parlament kur është dashur, por kemi një kërkesë do të drejtohet Greqisë për abrogimin e ligjit të luftës. Sa e vështirë do të jetë që të mbërrihet në këtë pikë dhe si e lërsoni dakordësinë arritur? Atëherë, lejoni të shpjegoj pikë spari mbi perëndimin e kësaj deklarate që nuk kemi propozuar, sepse është shumë e rëndësishme, por përpara kësaj, unë falenderoj të gjithë kolegët e mi, të cilët për herë të dytë janë bërë bashkë në parlament. Hera parë ishte për seancën e veçantë në përkujtim të 8 vjetorit genocidit të shqiptarëve nga shqiptarët e Qavërisë, të cilët në atë seancë ju keni pasur mundësi që ta ndiqni, ka vatur deputet nga e majoranca, nga opozita, si asë një herë tjetër. Lidhur me deklaratën të cilën ne propozuar, ka pasur absolutisht një kandidaturë nga të gjitha forcat politike, duke konsideruar në fakt ashtu si që është një absurditet dhe një atavizëm historik, e cila është pa dyshim një akt i cili bën mirë marrëdhënien midis dy vendeve, por edhe ka mundësi që të zgjidhë ngjyrat e skaluarës. Për të kaluar pak lidhur me brendimin e kësaj deklarate. Në pjesën e parë të saj, ne kemi shpërndar, besoj se ju e kemi një material, e kemi një kopje të saj, në pjesën e parë vërehen të gjitha, pra le të themi niveli i tanishëm i marrëdhënieve midis të dyja vendeve, por edhe fakti që bëjmë pjesë së bashku në institucione të rëndësishme, siç janë ato të NATO-s, të këshillit të Evropës, pra kemi disa institucione, jo më pak në UN, në Komitet të Bashkuara, por kjo nuk është, pra kemi disa institucione që në cilat ne bëjmë pjesë dhe jemi partner në të gjitha institucionet rëndësishme, në gjitha këto detajme në organizme të dokumentarë, pjesë zakonshëm. Çfarë kemi në historikën marrëdhënieve tona? Ne kemi një ligj lufte i cili ka mbetur si një atavizëm më shpallur 84 vite më parë, kur Shqipëria nuk ishte sovranitet, nuk ishte do të personalitet juridik se si ishte një vëmë kushtuar aso kohë, dhe ligjin e fjalë është një ligj i cili shpall luftë italisë kolonive të saj, tokave perandorake, kolonive të saj, përfshirë edhe Shqipërinë. Me gjithë pjesën e parë, ka rënë ky ligj, pra sepse është arritur pale të zhvillimit të 1928 me Italinë, i cila në atë kohë kishte pushtuar Shqipërinë, por ka mbetur akoma në këmbë me Shqipërinë. Pse ka ndjelur me Shqipërinë, mund ta diskutojmë sepse ka ndjelur, po pse nuk hiqet, kjo është një nonsens historik dhe mbi cilën bazohet edhe një nonsens juridik. A ka fuqi juridike në momentin që flasim, sepse për një pjesë të ekspertëve të marrëdhënieve ndërkombëtare e kanë quajtur dhe relike e vjetër, të panevojshme, të parëndësishme, kështu me radhë? Atëherë, më lejoni që të bëj një ndarje. Është tjetër gjë se si mund ta konsiderojnë ekspertë të ndryshëm dhe është tjetër gjë se kush është fakti juridik sot. Fakti juridik është që ne kemi akoma gjendje lufte që mbetet midis të dyja vendeve dhe kjo është alarmi. Është alarm në dy kundërshtime. Më së pari sepse vazhdon të ushqej qarqet më ekstremiste dhe më irredentiste të shtetit fqin, që ne kemi parë rëndon forca si që ishë në ato tajtë militartë, për shëmbull, pra që vazhdojnë të ushqej një pjesë të lëkatit të tyre me ide në volja pirit. Dhe kjo besoj unë është mënyra më e paduhur për të shqyrë mërëvejt në disi dhja vëndeve. Nga pra u tjetër, ju e dini që ne kemi disa pasuaj juridike që kurojnë nga këllisht dhe që ka lidhje me nihilizim, me mos pasje mundësi që pasar si dhe tyre që kanë padur prona, që nuk jenë individ, po nuk jenë dhe institucionet saktuara, të mund të gëzojnë prona të të parve tyre. Dhe kjo është një pasoj e drejt për drejt juridike që vjen nga këllisht. Ka shumë njëra që thonë këllisht nuk len, unë duha t'ju them pasojat juridike si t'i zgjidhni, si se këllisht që ndronë sot e kësaj dite në këmë, për më
tepër, ne kemi, i kemi dhënë edhe publikut, jo kemi quar të gjitha medjave, ne kemi quar shkresën zyrtare në cilën Ministria e Jashtme e Republikës së Greqisë i drejtohet Ministrisë e Jashtme e Republikës së Shqipërisë në vitin 1999, dhe me unë këtu kam edhe numërin e protokollit, në datë 28/6/1999, me numër protokollit 237 rason 269, në të cilën pohon se ligji i luftës mbetet dhe pasojat juridike që rrjedhin prej tij mbeten në fuqi me Republikën e Shqipërisë. Kjo është shkresa zyrtare e Ministrisë së Jashtme. Ne të gjithë këto që vinë përdalen nëpër studio dhe mundohen që ta minimizojnë këtë, nuk them asgjë tjetër përveç se shprehjes janë idiotët e dobishëm tatimës në Shqipëri. Kam dëgjuar shumë, kam dëgjuar dhe kolegë tuaj të cilët janë munduar ta ridikulizojnë, ta quajnë sikur është hapi vogël. Jo, është hapi më i rëndësishëm që është marrë nga politika shqiptare, sepse parlamenti, i cili është vendi sovranit, është institucioni më i rëndësishëm në demokraci, por herë të parë mbas 84 vitesh bëhet bashkë dhe kërkon të normalizojë vendet me shtetin fqinj. Dhe nga nis, më së pari, nis nga një marrëdhënie normale, juridike, por edhe faktike midis të dyja vendeve. Një ligj që nuk ka asnjë lloj sensi, siç thoshin ish ministrat e jashtëm, ish ministri i jashtëm Kocias e ka quajtur një budallëk historik. Dendias e quan si një atavizëm dhe sa herë ka ardhur për dy herë në Tiranë i ka deklaruar e kam porosi nga kryeministri Mitsotakis që neve jemi duke marr hapat për ta abroguar këtë ligj, ndërkohë mbetet ende sot e kësaj ligje në fuqi. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që në këtë moment duhet të ndërhy një institucion tjetër, sepse me sa duket qeverit mund të kenë shtetet, mund të kenë interesat momentit dhe mund të kërkojnë që të marrin dhe nga kjo dhe nga e cila nuk ka asnjë sens që të përfitosh nga kjo akt. Është një, si që kanë thënë vetë, një budallëk historik, është një absurd historik, në bitë të cilin është ngritur një absurd juridik. Kjo është një çështje nga ku duhet filloj çdo bisedë midis të dyja vendeve. Nuk mund të ne të vazhdojmë të kemi pranojmë që ato të marrin varrezat, të marrin detin, të vazhdojmë të mbot flasin për minoritetet, të vazhdojmë të progredojmë me agjendën e tyre dhe ndërkohë neve nuk kemi bër an të normalizojmë marrëdhënien midis të dyja vendeve. Gjë që do thotë conditio sine qua non, të heqim ligjin e luftës. Se si do e heqin ligjin e luftës, kjo është krejtësisht çështja e tyre. Në dash ta heqin me dekret, në dash ta heqin me votimin fletore zyrtare të dekretit presidentit, kjo është një çështje juridike ka disa mënyra, por duhet të hiqet ky ligj dhe pasojat juridike që rrjedhin nga ky ligj. Dhe këto pasojat juridike i hiqen me një vendim të përbashkët të katër ministrave, ministrit të ekonomisë, ministrit të drejtësisë dhe ministrit të brendshëm. Pra, fillojmë nga këtu marrëdhënie tona normalizohen sepse kështu janë realisht sot. Ne nuk jemi në luftë sot, ama mbetet ai ligji, mbetet litari jashtë, ashtu siç nuk dua që të bëj paralelizmin, po ndërkohë Serbia e mban po njësoj i Kosovës litarin jashtë. Pra, gjatë gjithë kohës, ne pretendojmë që të mbetemi të agër të duar, të mbetemi të sulmuar mbas të një budallëku historik i cili nuk ka më asnjë vlerë. Shiko, zonë do të është kjo koha... Një moment, sepse duhet të shpjegoj një diçka lidhur me deklaratën. Kjo është pjesa në cilën ne i drejtojmë parlamentit greqisë, i kërkojmë një institucioni tjetër i cili të ndërhy, madje duke u bazuar në traktatin e Nisës, kemi propozuar dhe krijimin e grupeve parlamentare të përbashkëta, siç është parashikuar traktatin e Nisës, të cilën do mundsojnë lehtësimin e këtyre procedurave. Dhe kjo është pjesa e parë. Në pjesën e dytë, e cila i drejtohet qeverisë shqiptare, ne i kërkojmë qeverisë shqiptare që të bëjë me dhjetë të informojë të gjithë partnerët i do me këtë situatë, sepse ne jemi pjesë si që u